Dje festoi ditëlindjen, sot vrau vëllanë dhe veten, çfarë dihet nga krimi që tronditi Tiranën. Detajet e reja mësohen nga ngjarja e rëndë që tronditi kryeqytetin në orët e para të mëngjesit të sotëm, ku vëllai vrau vëllanë e më pas veten. Dy viktimat janë vehap dhe lulëzim cani. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 07:40 minuta. Policia është vënë në dieni nga personat e tjerë, se në banesën e Luzin Camit ishën dëgjuar të shtëna me armë zjarri, transmeton Shikopik News. Pas I uniformat blu kanë shkuar në vendngjarje, kanë konstatuar trupat e dy viktimave. Rrethanat e kësaj ngjarje të rënd, ende nuk janë bërë të ditur. Grupi hetimor ka shkuar në vendngjarje dhe po punon për sjarimin e plotë rrethanave të kësaj ngjarjeje. Ndërkohë që mësohet se një ditë më parë Veap Cami festoi dhe ditëlindjen e tij të 63, e që për të do të ishte e fundit. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.